Kjo video ka për qëllim t'ju jap në pasqyrat e sistemit të burgjeve finlandeze, se cili burg është i ndryshëm për shtetat dhe për shembull rregullat e rendit ose rendit ditor. Pyesni stafin e burgut për më shumë detaj. Megjithat, aktivitetet e burgjeve janë gjithmonë të bazuara në ligje, rregullore, rregullore dhe udhësime pas mbritjes në burg, ju duhet të informoheni me njëherë për kushtet e burgët tuaj, si dhe për të drejtat dhe obligimet tuaj e në gjuhet me të zakonshme që përdoren në burg. Përveç kësaj, i burgosur i huaj duhet të informohet për menyren se si mund të komunikoj me vendin e ti të përfatsimit dhe aty ku eshte mundur të ofroje ndihme interpretimi. Ju do të ekzekutoni dënimin tuaj qofte në një burg të mbyllur ose në një burg të hapur. Një i burgosur para burgimit nuk duhet të vendosen në një institucion të hapur. Një objekt të hapur mund të vendosni ato që konsiderohen të përshtachme për kushteme të relaksuara se burgu i mbyllur. Kjo video fokusohet vetëm në kushtet e burgjeve të mbyllurë. Hetimi një të burgosurit në pritje të vendimit në burg bazohet në një urdhër të paraburgimit të lëshuar nga një gjykatë. Nëse ju jeni burgosur paraburgimit, ju duhet të vendoset në një burg tjetër apo një departament të ndryshëm nga të burgosurit e dënuar. Me gjithat mund të devjoni nga vendimi nëse doni të mërni pjesë në aktivitete. Burgu ka për qëllim për burgosurit të paraburgimit të vendosen në qëlez një personi. Do të mërni në burg pas mbritjes tuaj zakonesh në një qëlez ultimesh, ku se parjeni pak dite. Mund të ketët të burgosur të tjerë në të njajtën qëlizë. Nga që listë ultimesh, ju do të transferoheni në departamentin tuaj rezitencial, i qili mund të jetë i shkallëve të ndryshëm të kontrolit e ose funksionit. Të burgosurit e denuar në lidhje me pozivionimin e departamentit merë parashysh, për shemblë ploni i ndeshkimin karakteristikat individuale të burgosurit mosha kapacitetin e të burgosurit për të pëmbushër detyrimin e vetë për të marë pjesë dhe për të ruajtu rendin e burgut dhe sigurin, sigurin e të burgosurit ose ndo person tjetër dhe parandalimin e aktiviteteve kriminale. Burat dhe grat duhen të mbahen në njësi të ndryshëm banimi. Qelizet kanë tualetet e tyrë. Dushi mund të gjendet në një qeliz ose departament. Në qeliz ka një telefon telefonik për të kontaktuar me stafin e burgut. Orari juaj ditor është renditur në rendin e diteve të departamentit tuaj, të cilat mund t'i gjeni për shembull në tabelën e njoftimeve të departamentit tuaj. Në tutorial, stafi do t'ju tregojnë më shumë se si jeni në burg dhe çfarë pritet për jush. Në të njëjtën kohë mund të bëni pyetje që janë të paqarta për ju ose që ju qëtësojnë vetë. Përveç kësaj do të mërni një regulore të burgut dhe një ulsues për të. Ato gjithashtu mund të gjende në tabelen ose dosjen e njoftimeve të departamentin tuaj. Nëse diçka mbetet e paqartë, ju mund të kërkoni nga stafi i burgut për këshila, ose mund të kërkoni këtë duke për dorur formularin e kontaktit në departamentin tuaj në burg do të keni qasje në një sasi të mirë të mallrave dhe rrobave tuaja. Posedimi i një objekti ose substance mund të refuzohet vetëm një baze të ligjit. Në pritje në burgjeve të mbyllura, një list e gjithë qkaje që keni siel me vetë është e hartuar. Malra që nuk lejohen në qeliz mund të mbohen në ruajtje të burgut ose nëse nuk është e mundur, mund të postohen me post në vendet të tjera. Kur të largohenin nga burgu, do të merni molrat të ruajtura për vetën tuaj. Familja, miqte dhe të njohërit mund të josjelin objekte që mund të mbahen në burg burgun tuaj. Ju keni të drejten të pak një orë të aktiviteteve të freskta në natyrë, përvec kur daloni gjendjen tuaj të veçanë shëndetsore ose shkakun veçanërisht serioz të rendit ose sigurisë së burgut. Kohet në natyrë janë shënuar në rregulloret të departamentit. Burgjet zakonisht kanë një palester. Në palester mund të arrihet nga rregullori i rendit të ditës të departamentit tuaj. Në burgjet ekzistojnë lojera të jashtme, të mbrenshme dhe dhomë hobi të tjerë. Në përgjithësi, Gjithashtu mund të vizitoni bibliotekën. Në disa departamente të burgosërit nuk mund të shkojnë në bibliotekë, por zakonisht mund të marrin hua materiale nga trungu i departamentit. Ju mund të përdor një bibliotekën si pas agendës e departamente. Burgjet kanë depo mund të blini malë raditore dhe sende ushqimore. Të burgosurit të cilet nuk lejohen të hyne depo mund të porosisim blerjet e tyre me një listë. Ju mund të përdor një parate që keni fituar në burg ose parate tuaj për të blerë në depo. Pagesa bëhet për mes një kartë të burgu. Oret e hapja se depo shpallën në tabelën e njoftimit të departamentit. Në burg ju mund të përdor një robat tuaja. Në disa situata, ju mund të kufizoni përdorimin e robave tuaja dhe pastaj ju do të merrni çasje në rrobat e ofruara nga burgu. Pirja e duhanit është e lejuar në çelizën tuaj nëse nuk ka uzime të tjera në burg. Pirja e duhanit është e lejuar në zona dhe fusha të caktuara. Ju gjithashtu mund të kërkoni strehim në një qeli jo duhoni. Për strehim kontaktoni stafin e objektit. Nëse dëshironi të lini duhonin, mund të kërkoni ndihme nga kujdesi shëndetësor. Ju duhet të kryonin një plan individual për ndeshkimin, shlerimin dhe lirin kushtetzuar. dhe më thënë një plan ndeshkimesh. Nëse jeni një njeroj para burgimi, plani mund të filloj të hartohet vetë me pëlqimin tuaj. Plani i burgjeve përshkruan investimet tua dhe veprimet tuaja gjatë ekzekutimit të denimit, si dhe në gjdo gjykim të kontroluar dhe lirim me kusht përveç kësaj po për planifikon për kohësisht një pakes shpetimi. Plani i vuajtjes së dënimit plotësohet me një plan lirimi dhe kontrolli edhe për para kohës së parashikuar të lirimit. Të burgosurve u kërkohet të marrin pjesë në aktivitetet e organizuara ose të miratuara nga burgjet gjatë punës dhe në punë për të marrë pjesë për shembull duke punuar ose studiuar në burgje nëse ju jeni një qender para burgimi, ju nuk jeni i detyruar të merë një piesë, por nëse doni të merë një piesë, egzisto një mundësi për të bërë këte kur të jetë e mundur. Përveç kompensimit, ju mund të paguani një, një përfitim operativ nëse jeni të angazhuar në punë, trajnime, ose aktivitetet e tjera të organizuara ose të miratuara nga një burg në një burg të mbyllurë në burg mund të ketë për shembull seminari druri apo metali ose punime bujqësore. Puna afrohet edhe në aktivitetet e burgjeve duke përfshirë në kuzhin, lavanderi edhe pastrim. Në burgje, trajnimi i gjithanshëm është organizuar në bashkëpunim me institucionet arsimore. Arsimi dhe aftësimi profesional, si dhe arsimi për gjithanë janë në dispozicion. Në disa burgje ju gjithashtu mund të aplikoni për arsimin e lartë dhe studimet politetsike si një student në distancë. Përveç kësaj ka kurse në burgje për të përmiresuar aftesit e ndryshëm. Këta mund të përfshin për shembol ledzim dhe shkrim në lidhje me mesimin, shfrytezimin e teknologjisë e informacionit, zhvillimin e aftësive për zgjidhjen problemeve dhe rritjen e menaxhimit të irritimit. Furnizimet në kishë dhe rastet e tjera shpirtërore mbahen në burg për nevojat e të burgosurve, sipas i burgosuri ka mundësinë të takohet me një përfaqësues të fesë së tij. Burgjet mund të gjenden një objekte të përshtatshme për ushtrimin e devotshëm. Nëse feja ju a përfshin dietën ose kufizimet e veçanta, duhet të kontaktoni stafin e burgut. Ushqimi dietik hiqet nëse justifikohet nga besimet fetare ose të tjera legjitime. Burgjet rregullojnë rehabilitimin e abuzimit të substancave dhe programet e tjera të rehabilitimit. Pyetni stafin se çfarë programe punohen në burg. Njësia e shëndetit e burgjeve është e përgjetëse për regullimin e kujdesit shëndetsor, kujdesit mjekësor dhe rehabilitimin mjekësor në përputhje me nevojat mjekësor të të burgosurve. Shëndeti i burgjeve ka spitale dhe poliklinika në njësit e ndryshëm të institucionit të sankcioneve penale. Për shembol, shërbimi i shpetimit mund të kontaktuat nga një form shpetimi të burgosurit kanë kartelat e parapaguara me boze Mastercard. Karta e debitit mund të jepet të burgosurve të burgosur në burgjet e mbyllora. Të burgosurit dhe autoritetet që paguin e fundet i në transferojnë e paratet të burgosit drejt për drejt në numrin personal të logaris i banë. I burgosurit duhet të siguroj që numri logaris korekte i banë është e njërë për pale transferuase i burgosuri i ka të drejt të shkembej korespondence me post. Kjo e drejt mund të kufizohet nga ligji mbi detyrimin. Ju mund t'i blini pula dhe zarfa të konservuara në depo. Lini letrat tuaja në e kutin postore të departamentin. Ju keni mundësi me shpenzimet tuaja të telefononi jashtë burgut për hirtë të domos dosh me esenciale ose për ndonjë arsye tjetër të veçantë për dorimin telefonit mund të lejohet pa kompensim. Në disa situata para burgimi mund të kufizohet. Koha bisedes shitet nga depoja. Ju mund të kërkoni stafit të burgut mundësi për të komunikuar në përmjet lidhes video, do me thonë Skype. Ju keni të drejt të mërë një vizita, hyrese dhe dalese sa më shpesh që të jetë e mundur pa paragjikuar rendin ose funksionimin e burgut. Mbledhja gjithashtu mund të lejohet përveç vizitave nëse është e nevojshme që i burgosurit të mbetet në kontakt ose për ndonjë arsye tjetër të rëndësishme. Emërimet e, e kontrolluara zakonisht organizohen në një dhomë të gjerë takimi në mënyrë që egzistojnë e barjera strukturore midis të burgosurit dhe incidentit për shembol për të parandaluar ndalimin e ndalimit e substancave dhe objekteve të ndaluara. Mund t'ju lejohet të takoni një të afer, një person tjetër të afer dhe nëse është e nevojshme, gjdo person tjetër që ju është në rëndësishëm pa lej, nëse është e justifikuar për mbajtje në lidhjes tuaj, ose për ndonjë arsye tjetër të njëshëm. Caktimi një takimi kërkon që takime të mos përbej, kërcenim për rendin e burgut, sigurin ose sigurin e të burgosurit, apo personit tjetër dhe asë nuk pengon e funksionimin e burgut. Burgjet e mbyllora gjithashtu ofrojnë e takimet ku femijet në në 15 vjeqë mund të vizitojnë e të burgosurin dhe të kalojnë e ko me të. Gjatë këtyr takimeve të mbi këqyrur të femijeve mund të luani ose të luani se bashko. Një e burgosuri duhet të jepen mundësia për të takuar një avokat ose këshiltar ligjor pa qenë i pranishëm nga personat e tjerë. Takimi mund të monitorohet nëse është e nevojshme, të ruhet rendi ose siguria e burgut ose nëse i burgosuri ose agenti i kërkon atë posaqeresht. Për një burg hetimor e merimi i avokatit duhet të organizohet pa vonesa të pa nevojshme. Juve mund të jepet leja për të larguar nga burku për një periudhe të shkurë tërko, dhe më thonë leja për mungesë. Ju mund të aplikoni për një lejtë në bazë të kohesgjatjes shkakut të rëndësishëm ose arsyës shumë të rëndësishëm. Lejet për examinim mund të jepen vetëm për një urdhër të kërkimi në bazë të një arsyëje shumë të rëndësishëm ose në terren. Autorizimi kërkojnë me shkrim me një aplikim për leje për dalje. Ju mund të transferoheni nga një burg të tjetri në Finlandë. Kjo mund të bëhet nëse transferimin nëzit qëlimi i planit të denimit ose bazat të tjera dhe ju mund të pritet të përshtateni me kushtet e burgut në të cilin jeni duke shvendosur. Ju gjithashtu mund të kërkoni në një transferim vetë qëllimi i vigjilencës se kontroluar është të ruajtja dhe promovimi i kapacitetet të të burgosurit për të vendosur në soqeri në përmjet liberalizimit sistematik dhe gradual. Mund të hyni në lejen e mungesës se mbi këqyrur në menyr elektronike jo me herët se 6 muaj para lirimit me kusht. Per jo, ju kryot një plan i veçan zbatimi që përfshim planifikimin e një detyrimi i veprimit. Mund të jetë punë, trajnim, rehabilitim ose aktivitete të tjera, ju gjithashtu duhet të keni një apartament dhe një jetesë. Nëse ju bëni një dënim me burg të fiksuar, do t'ju jepet lirim me kusht kur keni të keni përfunduar 2/3 të kohës së dënimit. Nëse nuk keni kryer një dënim me burg gjatë 3 viteve para krimit, do t'ju jepet lirim me kusht kur të keni krya gjysmen e dënimin. Nese keni qenë me pakse niste një vjeqë në kohen e vepres penale, do të, të keni të drejtë për një të, të tretën e kohes tuaj. Dispozitat për përshjashtimet i nështrohen një periudhe provuese deri në tri, tri vjetë. Koha e testimin mund të përfshi monitorimin. Nese ju e një shpallur fajtor për një veper, Të rejt gjatë afati gjykota, do të vendosë nëse do të ahumë një lirimin tuaj. Të burgosërit duhet të trajtohen në mënyrë të drejtë dhe të respektojnë në dignitetin e tyr një rezor. Nëse mendoni se jeni trajtuar në mënyrë të paregullë, mund të diskutoni atë me stafin e burgjeve ose të shkruani një ankes të zyrtaret e zbatimin të ligjit. Një list i autoriteteve kryesore që monitorojnë e burgjet mund të gjenden në bordin e njëftimit e departamentit. Ju mund të shkruani një ankes në gjuhën tuaj, antara, në një form të lirë, kur jeni duke vojtur denimin e me burg, mund të kërkoni dihmen nga stafi i burgut ose kërkoni këshila në formularë.